Të shkruash dhe të flasish për klubin e karates Eldikan nga Shkupi, do të thot të flasish dhe shkruash për suksese, punë, sakrifisë dhe mbi gjithë mbijetesë e fryshme në kohë të pandemisë. Klubi karates Eldikan nga kryeqendra jonë është një kolektiv sportiv i cili ekziston dhe frymon fal angazhimit serioz dhe vullnetar të Shihan Selim Dinarisës, i cili me shumë sukses sfidoi kohë të vështirë dhe fortunata që i solli periudha në relacionin prej themelimit e deri në ditën e sotme, që Shihan Selim Dinarisa, duke mos kurthyer asgjë, madje edhe shëndetin, sot gëzon epitetin e një trajneri me vullnet të qelikt, duke u mbështetur në përvojën që e gëzon si garues, ndërkaq sot bagazhin e tij të pastër e jetëson të karateistët dhe karateistët e klubit të tij, që ka grumbulluar një mori suksesesh si nga skena vendore, po ashtu dhe nga ajo ndërkombëtare. I madh është numri i turneve si në vend, njashtu dhe jashtë, përfshirë këtu kampionatet individuale dhe ekipore në Maqedoninë e Veriut, nga të cilat garuesit dhe garueset e tij me sukseset e arritura kanë shtuar dhe cimentuar namin e kësaj skuadre që njihet si kolektiv sportiv i respektuar dhe me autoritet vendor dhe ndërkombëtar. Italia, Gjermania, Zvicra, Ish Republikat e Federatës Jugoslave si Kroacia, Serbia, Bosnia-Hercegovina, Malizi e shumë vende tjera janë vetëm një pikë ujë në oqean kur bëhet fjalë për sakrifisat dhe autoritetin e klubit të karates Eldikan nga Shkupi. Destinacioni i fundit nga i cili vashat dhe djelmoshat e trajneri Selim Dinarisa u kthyen me një mori, kupash dhe medalje, është Bosnia dhe Hercegovina, ku u mbajt gara me karakter evropian. Me rast prestarët e Eldikanit me dignitet dhe profesionalizëm të lartë prezantuan Maqedoninë e Veriut, klubin dhe traditën të cilën e gëzojnë ne shqiptarët si popull i cili sportet luftarake i kanë si fat. Për klubin, garat, sukseset dhe kushtet në të cilat vepron klubi karates Eldikan nga Shkupi, trajneri Selim Dinarisa dhe ndihmësi i tij Ismet Sherifi ishin plot fjalë miradije. Bisedojmë me Selim Dinarisën, trajnerin e klubit karates Eldikan nga Shkupi. Zoti Selim, jeni mjaft aktiv, shohim të një numër i madh i karateistëve dhe karateisteve. Sfundi ishit në Modric në Ligën e Kampionëve, morët pjesë në konkurrencë ekipore dhe në konkurrencë individuale. A do të na thoni sa jeni të kënaqur me rezultatin? Më së pari ju përshëndes stafin domethënë sportiv klubit. Ishim tash kjo garë u mbaj këtë 2 ditë. Ish edhe 30 edhe 31 ish edhe një seminar më para garave me instruktora domethënë me nivel të lartë, po edhe na si klub Eldikanit morëm pjesë me 16 garues, ku në 3 disciplinë, në kata ekipore, në individuale dhe kumite lufta, ku arritëm të fitojmë 9 vendet e para, 8 të dytat edhe 7 vendet të treta. Kishim një rezultat mjaft të mirë, ku u renditëm edhe me vend të dytë, domethënë në atë garë, ku u shpërblym edhe me një pehar si medalista domethënë nga klubi, edhe ishim domethënë edhe garues ishin atë të kënaqur, po ishim edhe shumë përgatitën. Që përgatitëm 2 muaj ditë kemi përgatitur, natë për natë, po. Ashtu i falenderoj edhe drejtoreshës Burbuqe Imerit që na ka leju kështu natë për natë të jemi. Ashtu edhe shkollën, po, ashtu e përshëndes shumë drejtoreshën që na ka leju edhe në këtë shkollë të jemi natë për natë, domethënë të ushtrojmë. Klubi i karates Eldikan, zotri Selim, stërvitni për çdo natë, është një ekip me traditë dhe një kohë të gjatë ekzistoni. Ekzistojnë shumë gjatë. Po jetojna me prind, domethënë me prind, sponsora nuk kemi momentalisht, po prap mirë, po shkojmë në për garat, tash jena të përgatitur edhe për në Europë 2022-shën, inshallah hekat edhe pandemia të livritmi pak ma, se edhe kur shkum tash u deshme me bë teste, se dikush ka dhe vakcinum janë, po edhe me teste është pak me vështërsi, po do të me dal jashtë kufinit, po mire, e banëm atë tonën që e banëm, shkum, arritëm suksese edhe u këthetëm të kënaqër. Tash 2022-sha përgatitmi në 2 garat
Po tash kena në plan për në Gjermani, jena të pregadit për në prill, dhe e përshëndes ashtu edhe shihanin e Vercakicin, që e një emër i njohën, po, me veri Drizin e Vercakicin, këto i kena pak si matë njohër në ashtu edhe Federatën e Macedonisë e përshëndes, jena pjesë e Federatës Macedonisë, edhe ashtu në radhë. Si është bashkëpunimi me klube tjera, pëse keni bashkëpunimi? Na jemi edhe në Unionin e Shqiptarëve, do me thonë në karatën e Unionit, jemi edhe aty pjesë, ashtu edhe përshëndes edhe kryetarin, jemi 14 klube, kina bashkëpunim, do me thonë edhe me Daud Bilibanin, se është nga Shkupi këto, ma shumë që kemi bashkëpunim, përshëndetje edhe Daud Bilibanit, edhe me tjerë punin normal. Sa i kënaqur me fëmijët sa ndëgjojnë, sa i zbatojnë rregullat? Këtu kemi lloj-lloj moshe, kur ky klub i numëron mbi 100 anëtar. Po sot jena vetëm gjysa, domethënë, aty, se me pandemisë nuk kena arritë edhe kapaciteti i sallës është atë që ma pak me pas. Kemi nxënësa shumë kemi, edhe do nuk kanë ardhur, kanë qenë edhe në Modric nuk kanë ardhur, shkaku i kanë punë të vetë ashtu. A mund del nga ky klub ndonjë Veri Drizin, ndonjë Vercakicin e të ardhmen? Nuk e di, do shpresoj që do dalën Me siguri, po. Keni të shtoni diçka, zoti Selim? S'kena çka me shtu, inshallah mas së pari heket pandemia. Ajo është që të livritmi pak në për këto garat, pak ma të lirë, po, ma të lirë dhe do të shkojnë në për gara ma të njoftëra, po. Se tash, për tash në 2022 kemi 4 ftesa, kena në Gjermani, kena në Magjari, edhe në Basel kemi ashtu, se isha edhe në Basel, une në këtë vit, isha edhe me një seminar në Gjermani, po pak si me vështërsina, edhe në Basel ku isha e gara, ishë pak si me vështërsi, edhe hymje, me teste, me pak probleme, shumë probleme. Bisedoj me Ismet Sherifin, ndihmës trener në klubin e karates Eldikan nga Shkupi. Zoti Ismet, shohim një masivitet, shohim një disiplin, një punë profesioniste, a do të na thoni se sa jeni të kënaqur me rezultatet që keni arritur? Me rezultat tepër i kënaqur, po sidomos mas pandemisë, kjo na ka ardhur si stimul na ka ardhur, po për të ardhmen shpresojmë që do të vazhdojmë me këtë sukses. Garat që u presin si vjetë, bestoni të arrini sukses? Po do të mundohemi. Do të mundohemi, jemi të punu për sukses. Sa jeni të kënaqur me punën dhe me garusit të cilët demonstrojnë disiplinë? Jemi të kënaqur tepër me garus, me prindit garusve që mësojnë që me ardhën këto, pa edhe kisha faleminderu edhe drejtoreshën e shkollës, kemi punu në edhe jashtë shkollës, në bërë shkollës kemi punu, në kohë pandemisë, mos tjesimi mbrapa, po kjo, mo kemi fillu në palestër me ushtru, kjo në pret punë. Edhe rezultate? Edhe rezultatet në presin, kemi disa ftesa në Gjermani, në Zvicër me turnira, do të shpresojnë që do të shkojmë edhe ati do të morme, po, edhe sukses do të morme. Ndërkas, garuesit e këtij klubi me entuziazëm dhe përjetimet të veçanta rrëfejnë për aventurat e tyre për plot mbresa dhe kujtimet e ëmbla, si të privilegjuar për gjithë atë që kanë përjetuar në garën e fundit ndërkombëtare, përfshirë këtu edhe privilegjin që kanë të jenë antar të klubit të karates Eldikan. Mirëmbrëma, ndjej kënaqësi që jeni sonte në klubin tonë. Është nder i madh që një radio televizion si ju ndjek sukseset e tona të karate klubit Eldikan. Quhem Nuran Veselovska, garuese e klubit Eldikan. Morëm pjesë në garat VFMA, ku mora në ndërkohë dhe Liga e Shampionët, ku garova në 3 kategori, kategorinë do me thonë ekip, ku mora vendin e parë, kategoria e dytë ishte si veterane, ku mora vendin e parë dhe në minus 60 kg në kumite, vendin e parë. Gjithë ki mund i takon klubit tonë dhe trenjerit Shihanit Selim Dinarica, jam e kënaqur nga ki klub, besoj që garat e ardhshme të arrimi më shumë suksese. Ju falenderit që ishi sonte në.
Përshëndetje, që në Rritin Osmani. Jam sportist i klubit Eldikan të Shkupit. Gërat e fundit ishim në Modric të Bosnjë e Hercegovinës. Kishte konkurrencë shumë të madhe nga 10 shtetet të njoftura. Kishte konkurrencë gjithashtu në kategorinë time, 14-15 vjet minus 60 kg. Mora një vend të parë dhe vend të treta. Jam Dafina Mamuti, jam atare e klubit Eldikan, ushtroj që 6 vjet. Garën e fundit mora pjesë në garën në Modric në federatën VFMA, që arita me marrë medalje, venin e parë kumite plus isha në kategori plus 50, pastaj venin e dytë kata ekipore dhe venin e tretë individual. Unë qëna Ensar Idrizi, jam 15 vjeçar, jam antar i klubit Eldikan. Me tërse një nëntor, besoj që në kanë në Modric, në Bosnje, në kategori komite, ku morën venin e dytë, jam i knaqër me ata, dhe besoj për gara qelen e të pregadit që me mrija më shumë. Unë jam Dion Jashari, jam 11 vjeçar, kemi qenë në Modric, në Ligën e Kampionave, mora vendin e parë, të dytë. Sa gara ke pas atje? Sa herë je paraqitun atje në sa luftë ke pas? Kam pasur 2 lufta dhe në kumite kemi pasur. Ke dyjat fitore? Në kumite vendin e 2, në kata vendin e parë. Sa kohë ushton ti karate? Unë ushtroj për në moshën 5 vjeçare. Si cili karatist ti dëshirë më bo? Do doja si Bruce Lee dhe Enver Idrisi. Unë jam Arbin Buq, jam antar i klubit KK Eldikan dhe ushtroj që 6 vite. Sa kohë merresh me karate dhe çfarë suksesi ke? Një sukses shumë të mirë, shumë të shkëlqishëm dhe merrem me karate që 6 vjet afër 7. Kështu. A je rregull në stërvitje? I rregull jam edhe në stërvitje, po ashtu edhe në shkollë. Mirdita, unë quhem Donar Bajrami, jam pjesë e klubit Eldikan, kam qenë gara në 2022, kam fitu venin e parë, venin e dytë dhe venin e tretë, dhe tash jemi duke u përgatit për të shku në gara 2022 dhe urojmë që të kemi shumë sukses. Sa kohë ushtron karate ti dhe? Unë ushtroj 6 vjet karate dhe kam pas shumë sukses, kam marrë plot breza dhe kemi kalu shumë mirë me shok dhe me trajnerët. Përshëndetje, unë quhem Enes Osmani, vi nga shkolla Petar Zakov Zirpenko, mora pjesë në garën e fundit që ishin në Modric, ku aty fitova vendin e parë dhe 2 vendet e dyta. Vendin e parë e fitova në kumite, ku isha minus 50 kg dhe 12-13 vjeç. Sa kohë ushton karate ti? Që 7 vite. Si cili karatist ti dëshirë me u bë? Si Enver Idrisi dhe Abdurrahman Idrisi. Përshëndetje, unë jam Ervira Leca, ushtroj që 6 vjetë. Kam marrë pjesë në plot gara dhe herën e fundit kishim pjesë në garat në Modric, në VFMA, dhe shpresoj të kemi suksese dhe më tutje në gara tjera. Sa kohë ushton karate dhe si të kanë pranuar shoqet dhe shokët këtu në klub dhe në shkollë? Me që je mbuluar jo, në besoj që nuk ka kufar dallim. Jo, s'ka dallim, shumë mirë është që nuk ka dallim të madh. Ushtroj që 6 vjetë dhe shoqet dhe shokët janë shumë të mirë këtu. Unë jam Miraç Ferati, jam antar i klubit e karates Eldikan në Shkup. Jam shumë i kënaqur se kam marrë pjesë në garat e Federatës të Arteve Marciale në Modric të Bosnjës dhe kam arritur të fitoj venin e parë, venin e dytë, venin e tretë në 3 kategori. Dhe shpresoj se jemi duke u përgatitur më shumë për në garat e ardhshme në Gjermani. Çka pret atje? Atje pres sukses më të mirë se në Modric, po. Përshëndetje, unë jam Dorar Dardhishta, jam pjesëtar i klubit Eldikan, ushtroj që 6 vjetë dhe kam marrë pjesë në gara të ndryshme. Këtë herë ishmi në Modric, ishte Liga e Qampionave, si klub korëm sukseset më dha. Ishte një ndër garat më interesante dhe më të forta, po. Ti çfarë suksesi ke personalisht? Unë personalisht arrita 2 vendet të dyta dhe të treta. Jam i kënaqur. Përshëndetje, jam Sumia Bajrami, ushtroj që 2 vjetë e gjysëm, në shkurt i baj 3 vjetë. Këtë herë mora pjesë në garat e para në Modric,
në ishte Liga VFMA, Liga Shampionave. Mora 2 vende të dyta, një në kata individuale dhe një në kata ekipore. Sa vjet ushtron karate dhe çfarë suksese tjera ke arritur? Ushtroj që 2 vjet, afro 3. Kjo ishte gara e vetme që kam marrë pjesë e para dhe shpresojmë që do të kemi sukses në garat e tjera. Unë quhem Sufjan Bajrami. Sofjan, sa kohë ushton ti karate? 2 vite. Ku ke marrë pjesë? Në cilat gara ke marrë pjesë? Këto janë garat e mia të para, kemi shkuar në Modric. Çfarë suksesi ke arritur atje? Kam marrur 2 vende të treta dhe 1 vend të parë. Me pak fjalë e pak rreshta u prezentua njërin nga klubet, e cila është pjesë e unionit të klubeve shqiptare të karates në Maqedoni, i cili dallon për nga fizionomia dhe karakteri i këtij sporti bujar dhe luftarak, i cili nuk është i vetmi në vend, por ka edhe tjerë, me arsyetim se klubi karates Eldikan është vetëm një tull e murit e cila përbën spektrin e suksesshëm të ekipeve që frymojnë dhe veprojnë në Maqedoninë e Veriut. Me siguri pajtoheni edhe ju se ky klub është shembull dhe yrnek se si në kushte të vështira, fal dëshirës dhe fanatizmit, arrihen majt më të larta të karates jo vetëm në vend, por edhe më gjerë. Me punë të palodhshme, disiplinë të qelikt, vullnet të hekut dhe dëshirë, shkrihen të gjitha barikadat që i sjell koha duke i lënë shteg suksesit. Ky ishte me pak fjalë klubi karates Eldikan.